S'mu i qetërsojmë, i kemi kojshi. S'mu na me qetërsu. A shkojmë bashkë? Shkojmë, pa tjetër, mirë po. Hajde. Ti me kjera dhe po shkojmë, a? Po me emër Zotit drejt e... Bojsk. Bojsk. Hajde për ako. Po pra. Haqi ja për po selam, haqi geci. O, po, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hajde. Bash Halil, ku jem tash? Që tash jena në gote ka shkojmë në Bojsk. Bojsk po shkojmë, a? Po, me emër të Zotit. Pa armatos, pa armatos, pa kurgjo. Çfarë armatos, në more, po këtu ta ka, po ke, po vjera shtet, se këtu ta, kjo është vend, këtë mogjën e Kosovës ta ka shliru Dadaraz me Lumir Abdixhikun, mos me ko këta... Që shbe për të tha ma herët Albini? Jo, më ka kam, kum ka, a, a, a kum thona? Po. Ku, ku, nona jam që pas në thonë, ja ishalla. E sa thoj ki që i ka, do me thonë, Mitrovica Veriore deri 70 km i ka deri. Do me thonë, ko ka dy herë më e madhe se ajo Mitrovica Jugore. Po kjo mogja, more, kjo është veni, mogja e vendit, mogja e Kosovës, pa të cilin nuk mundet Kosova me mbijetu, ca mundet Kosova me bon kur i merr, kur ta merr bukën edhe ujë. Kjo buka e Kosovës. Edhe këto, ta kanë bo zajednicën, mas 15 vjetë, veç kish kërku ndarje, që kur në që për kërko sot Srpska Republika e Bosnës. Këta janë që ta. A mos ndodh aja, kur, s'mund me ndodh? Nuk mundet me ndodhë sa të ka shqiptare dhe që t'i prin djem nacionalista. Nuk mundet, nuk mundet djem, unë nuk i takoj as në atina grupit të Albinit, që i quhen vetën marksista Ti a je me Albinin pas Halil Jo, jo? s'jam bre burrë, unë s'jam ko as s'jam kurrë me Albinin, po Albini ka mirë ta kanë keq. Se Albini o djallë më i forta, ti po jetë që sajt ka ta ka shliru e Lumir Abdixhiku, ose Dadarazi Lladrovcit edhe Lubomiri i Preshevës. Ti ka do qysh dusha, ata kanë shliru që ta dy Albini. Në rëmërë vend të sene, pa falësisht kur a jam me Albinin atë jam, si t'ja tregoj shty në të këtë. Që kjo është realiteti, këta të shojnë, je bon me veven. Po. Për burrë dhe cë është ajo heq. Dere që tash mirë kalu, s'na ngu si kërkosh as, as serb as kurgjo. Kanë me të ngu kur, edhe kjo vend këtu, këta, qatë ditë që ta morën shtetin këta, se këta në fushat ju ndalë, na ishin mas Grenellit në Amerikë, me i thonë një mëna të rrëzojmë Albinin, 1 miliard flasin mjetet e informimit i ka dhonë Serbia me rrëzu Albinin, ta thënë një me Serbin, me rrëzu Albinin, para me nërë mërë që ka flasin, po si në tokë të bukë, so burë, pasha Zotin. 1 miliard i ka dhonë, pse more 1 miliard mi dhonë, me si ka ka me Albinin kë, le miliardin të në gjep, vepro tjera punë, puno tjera punë. Këto janë marifetet e flishta që njerëz shiten për pak pare.